Qytetarët që presin në radhë para bankave kërkojnë zgjidhje nga organet kompetente. Ata thonë se nuk kanë asnjë zgjidhje tjetër se si ti marrin paratë tyre. Thonë se ndjehen të rrezikuar, por nuk kanë asnjë mundësi tjetër. Thonë se frikson nga përkeqësimi i situatës dhe mund të ngelin pa i marr paratë. Për këtë situatë fajsojnë bankat që punojnë vetëm në një ose dy sportele në gjithë qytetin, ndërsa qeverisë dhe komunës i kërkojnë që të gjendet një zgjidhje. Ku shkojmë? Paratë do të marrim. Mere blokohet na i u, mus dalëm, ku do marrë pare? Marrë ushtim. Për të ati ngrejë, penzin të ngrejë. Monën gjinë zgjidhje, ma nuk ka kush përnuar mrena. Shefi bankës i bën këto katastrofat për herë, nuk salsut. Shefi bankës i bën që këto kjetë. Sa e ne e shese dipën të uar përnuin në kasa, a 150 vjetë janë për jashta. Që kjo problemi ma i madhi? Punëtor duhet, pa punëtor presën, njerëzit ankohen sot, njerëzit presën të dera, po presën të dera se nuk rrashon të dera. A gjë një punëtor mrenda? A ndi të rezikuar, a keni fri? Po si nuk kemi fri, nuk kemi fri. Në presë gjithë ditën e luma, kemi fri. Rezikuar, në gjerën së rezikuar, se në gjerën për të rezikuar, pratë, në shumë e bo. Por nga shtabi krizës në komunën e Tetovës thonë se kanë kërkuar dhe vazhdojnë të kërkojnë nga banka popullore që të gjendet një zgjidhje për personat e moshuar që të mos presin radh për të marrë pensionin. Në vendimin e ditës së sotme nga shtabi i krizës në Tetov u vendos të kërkohet nga banka popullore të marrë masa konkrete që bankat në Tetov të rregullojnë orarin e punës në këtë kohë krize dhe të gjejnë një model që pensioni të merret përmes postës, me çka dhe personat e moshuar të mos kenë nevojë që të mblidhen në grupe para bankave. Që nga shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme, televizioni 21 ka informuar se para bankave, qytetarët presen në grupe me orë të tëra, por deri më tani institucionet kanë bërë vetëm apele duke mos marrë asnjë mas konkrete.